Situata e rënd meteorologjike ka bërë që kryebashkiaku I Malsisë së Madhe Tonin Marinaj të mbledh shtabin e emergjencave të përbërë nga gjithë drejtorët e Malsisë së Madhe, nga nën prefekti, administratorët dhe shefat e zyrave të bashkive, për t'i paraprirë çdo problematike që mund të krijohet nga rreshtet e borës. Kryetari Marinaj kërkoi nga çdo antar I këtij shtabi gatishmëri maksimale në kryerjen e detyrës. Kena kontaktuar me të gjitha kompanitë që operojnë në Malsisë së Madhe, ku kanë kontrata me autoritetin rrugor. Janë marrë kontakte me drejtorinë përgjithshme të emergjencave. Situata në këto momente është e bllokuar me rruga vetëm në Bog Thore ku sapo kena çu njerëzit për të marrë një mjet me zinxhir ku do rrinë atje deri që të kalojnë kjo fazë. Rruga e Vermoshit është e bllokuar, por po punon firma për ta zhbllokuar. Pjesë tjera të Malsisë së Madhe janë mëna normalitetit, lëvizja, qarkullimi. Normalisht bëmë me një mbledhje ku organizume si gjitha drejtorit të jenë gashme për të vepruar në çdo lloj momenti, çdo lloj situatet që mund të krijohet edhe më e vështirë se është. Në ditët e vijim, pritet përkeqësimi motit dhe shtabi emergjencave në Malsinë e Madhe është në gatishmëri të plotë për të ndërhyrë në rast të situatave problematike.